e shtora 7:30 e mëngjesit në Golem. Dhe ajo që do të tregojnë në 15 minutat e ardhshme, 90% e shqiptarëve që e vizitojnë këtë vend çdo verë nuk e kanë parë kurrë. Sepse Golemi i vërtet nuk është ai i muajit gusht. Golemi i vërtet zgjohet kur të tjerët flenë. Në këtë udhëtim me biçikletë përgjatë Adriatikut, do të tregoj pse pronat këtu kanë treguar rritje 400% në 5 vitet e fundit, cilët janë 3 restorantet që vetëm vendasit i njohin dhe pse turistët nuk arrin t'i gjejnë kurrë. Dhe në minutën 12 do të tregoj një sekret për sezonin 2026 që do ta ndryshoj krejt mënyrën si e sheh këtë vend. Por le të fillojmë nga e para. Golemi gjendet vetëm 12 km nga aeroporti i Rinasit, 35 minuta me makinë nga Tirana. Dhe pikërisht kjo afërsi e ka bërë atë destinacionin më të kërkuar për investitorët shqiptar dhe ata të huaj, sidomos nga Italia, Gjermania dhe Kosova. Por po të vish këtu në korrik, nuk do ta kuptosh kurrë magjinë e vërtetë të këtij vendi, sepse në sezon Golemi është një qytet kaosi. 200.000 turist me një shetitore prej 4 kilometrash, muzik deri në orën 4 të mëngjesit, plazhe ku nuk gjen vend as për një peshqir. Por jashtë sezonit, Golemi tregon fytyrën e tij të vërtetë. Para 10-15 vitesh, e gjithë kjo zonë ishte vetëm rrër, disa shtëpi pushimi të vjetra dhe një rrugë me gropa që mezi kalonte makina. Sot, çmimi mesatar i një apartamenti këtu është rreth 1.800 deri 2.400 euro për metër katror dhe vazhdon të rritet. Pse? Sepse Golemi ndodhet në qendër të triangullit Tiranë, Durrës, aeroport. Investitorët e din diçka që shumica nuk e di akoma. Pas 5 vitesh, kjo nuk do t'jetë më Bregdeti i Durrësit. Do t'jetë Riviera Shqiptare e re. Dhe ai që blen sot ka bërë lëvizjen e duhur. Nuk kishte resorte luksoze, nuk kishte shëtitore, madje shumë zona nuk ishin as dritanate. Por, kishte diçka që njerëzit e kërkojnë edhe sot, qetësinë. Dhe ndoshta kjo është arsyeja pse Golemi u rrit kaq shpejt, sepse njerëzit nuk erdhën këtu vetëm për luks, erdhën për atmosferën. Sot, e njëjta plazh ku dikur vendoseshin çadrat familjare, kushton nga 100 deri në 150 euro nata në sezon. Makina luksoze kalojnë aty ku dikur kalonin karroca me kuaj. Dhe çdo verë, ky Bregdet mbushet me turist nga e gjithë Europa. Por, dijeni një gjë interesante. Në çdo hotel modern që shihni, ekziston një histori familjare shqiptare. Dhe ndryshe nga shumë vende të Mesdheut, ku Bregdeti u ble masivisht nga kompanitë e huaja, Golemi vazhdon të mbetet kryesisht në duart e familjeve shqiptare. Ndoshta pikërisht kjo e bën këtë vend kaq unik. Sepse pas gjithë zhvillimit, pas gjithë ndryshimeve, Golemi ende ruan një pjesë të identitetit të vet origjinal. Ndal për një moment dhe shih nga e majta. Ky është Adriatiku, por jo Adriatiku që e njihni nga Italia. Uji këtu ka një gjelbërim të veçantë, sepse fundi i detit në Golem është rërë e bardhë për mbi 100 metra në thellësi. Kur dielli bie mbi sipërfaqe, drita reflektohet ndryshe nga plazhet me gur apo shkëmbinj. Prandaj deti këtu duket më i hapur, më i butë dhe pothuajse transparent në disa orë të ditës. Kjo është arsyeja pse familjet me familje e zgjedhin Golemin mbi destinacionet e tjera shqiptare, sepse këtu deti nuk të tremb, të fton ngadalë.
Por ka edhe diçka tjetër që pak kush e di. Plazhi i Golemit ka rënje shumë të butë, mund të ecësh 30 metra brenda detit dhe uji të arrijë vetëm te gjuri. Për këtë arsye, shumë familje që vinë një herë rikthehen çdo verë. Fëmijët mund të luajnë të sigurt, ndërsa prindrit qëndrojnë qetësisht pranë bregut. Kjo është gjeografi e rrallë, sepse shumica e plazheve në mesdhe thellohen menjëherë pas vijës së bregut, kurse këtu deti hyn gradualisht, thuajse sikur është ndërtuar për njerëzit. Do të gjeni vetëm 3 plazhe të tilla në gjithë mesdheun, këtu në Versilia të Italisë dhe në Costa Brava të Spanjës. Por ndryshimi është ky. Atje paguan qindra euro vetëm për një ditë plazhi, kurse këtu ende mund ta përjetosh të njëjtën ndjesi me një çmim 10 herë më të ulët. Dhe ndoshta kjo është arsyeja pse gjithnjë e më shumë turistë evropian po zbulojnë Bregdetin shqiptar, sepse vende si ky nuk po mbeten më shumë në mesdhe. Le të flasim për diçka praktike. Sa kushton të jetosh në Golem? Sepse shumica e njerëzve që vinë këtu për herë të parë kanë të njëjtin reagim. Si ka mundësi që është kaq lirë? Një apartament modern 2+1, 200 metra nga deti, me balkon dhe pamje nga palma, kushton rreth 400 deri në 600 euro në muaj jashtë sezonit. Por ja ku bëhet interesante. Në korrik dhe gusht, i njëjti apartament mund të jepet me 150 euro nata. Kjo do të thotë që shumë pronar këtu fitojnë në vetëm 2 muaj vere, aq sa fitojnë gjatë gjithë pjesës tjetër të vitit. Dhe pikërisht për këtë arsye, Golemi jeton me 2 ritme të ndryshme. Një ritëm të qetë në dimër dhe një shpërthim total në verë. Kafe në një bar të mirë, 100 deri 150 lek. Drek komplete me peshk të freskët, 2500 deri 5000 lek të reja. Dhe kur i krahason këto çmime me Italinë, Gjermaninë apo Francën, diferenca bëhet pothuajse e pabesueshme. Për një familje italiane ose gjermane, Golemi kushton rreth 1/4 e asaj që do të paguanin në vendin e tyre. Dhe kjo është arsyeja pse çdo vit qindra mijëra turistë zbresin në këtë vijë bregdetare. Jo vetëm për detin, por për kombinimin e rrallë, plazh të mirë, ushqim të mirë dhe çmime që në pjesën tjetër të mesdheut pothuajse nuk ekzistojnë më. Mbi 800.000 turistë vinë këtu çdo vit. Dhe në verë, këto rrugë mbushen plot. Muzika dëgjohet deri natën vonë. Plazhet nuk flenë pothuajse kurrë. Por sinqerisht, mendoj se shumica vinë në kohën e gabuar, sepse Golemi më i bukur nuk është ai i gushtit. Është ky që po shef tani, kur deti është i qetë, kur dëgjon vetëm biçikletën, dallgët dhe erën që kalon mes palmave. Ky është versioni i Golemit që banorët vendas e duan më shumë. Çdo mëngjes vi këtu me biçikletë, jo për ushtrime. Vi sepse kjo është e vetmja kohë e ditës kur Golemi i përket atyre që jetojnë këto, para se të mbushen plazhet, para muzikës, para trafikut dhe zhurmës së verës. Në këtë orë, qyteti zgjohet ngadalë dhe çdo mëngjes shoh të njëjtët njerëz. Plakun që del me kafen në balkon në katin e tretë. Ai ka jetuar këtu prej vitit 1985. Sa herë kaloi, e gjej në të njëjtin vend, me filxhanin në dorë, duke parë detin. Më ka treguar histori për Golemin kur këtu nuk ishte as rrugë të asfaltuar, kur njerëzit lëviznin me biçikleta dhe karroca, kur pushuesit flinin në gabinat e dikurshme dhe dritat fikeshin herët në darkë. Pastaj janë peshkatarët. Kthehen me varkat e tyre të vogla, kur shumica e njerëzve ende janë në gjumë. Ata kanë hyrë në det që në 4 të mëngjesit, dhe peshku që do hash sonte në restorant ka shumë mundësi të ketë kaluar më parë nga duart e tyre. Kjo është pjesa e Golemit që turistët pothuajse nuk e shohin kurrë. Jo resortet, jo reklamat, por rutina e njerëzve që jetojnë këtu çdo ditë. Edhe pastruesin e shëtitores e njoh me emër. Ai e bën këtë punë prej 22 vitesh.
Çdo mëngjes, para se të zgjohet qyteti, ai kalon këtu për të pastruar gjithçka që vera lë pas. Dhe, sinqerisht, njerëz si ai janë arsyeja pse ky vend vazhdon të funksionojë. Këto janë fytyrat e vërteta të Golemit. Jo turistët në bikini, jo DJ-t në beach club, jo videot perfekte të Instagramit, por njerëzit që e mbajnë gjallë këtë vend 365 ditë në vit. Njerëzit që jetojnë këtu edhe në janar, kur plazhi është bosh, kur bie shi dhe kur turistët janë larguar prej kohësh. Sepse në fund, një vend nuk janë hotelet, janë njerëzit që zgjohen çdo mëngjes dhe vazhdojnë ta quajnë atë shtëpi. Dhe tani më lejo të them diçka që do ta kuptosh vetëm pas 5 vitesh. Golemi është në pragun e një transformimi të madh. Një port jahtesh të ri në Durrës që po ndërtohet. Aeroporti ndërkombëtar Rinasit. Një autostradë e re Thuman-Kashar e lidh Golemin me Kosovën më shpejt. Çfarë do të thotë kjo për ty, si viewer? Nëse je duke menduar të investosh në pasuri të paluajtshme, diku në mesdhe, Golemi sot është aty ku ishte Albufeira në Portugali në 2005. Aty ku ishte Budva në Malin e Zi në 2008. Çmimet do të dyfishohen brenda 3 vjetësh. Kjo nuk është parashikim. Kjo është matematikë thjeshtë, bazuar në infrastrukturën që po vjen. Tani po të mbaj premtimin që të dhash në fillim. Sekreti për sezonin 2026 është ky. Hotelet e mëdha kanë rritur çmimet mesatarisht me 10-15% krahasuar me 2025. Por ka një dritare prej 3 javësh, 20 majt deri më 10 qershor 2026, ku moti është perfekt, deti është 22-24 gradë dhe çmimet janë akoma gjysma e atyre të korrikut. Plazhet janë të zbrazura, restorantet kanë vend, dhe Golemi është pikërisht ai që po sheh tani. Pra, nëse je duke planifikuar pushime në Shqipëri për vitin tjetër, mos shko në gusht, eja në fund të majit ose në fillim të qershorit. Do ta përjetosh Golemin siç e përjetoj unë çdo mëngjes. Unë jam Eliz. Kam lindur dhe jam rritur në Durrës. Dhe çdo ditë, përmes kanalit @dailydurres, mundohem t'ju tregoj anën që shumica e turistëve nuk e shohin, të këtij vendi që e dua. Sepse Durrësi dhe Golemi nuk janë vetëm destinacione pushimesh. Nuk janë vetëm hotele, beach bars apo video verore në Instagram. Janë shtëpi. Janë histori familje shqiptare që kanë jetuar këtu prej brezash. Janë njerëz që mbijetuan kohë të vështira, diktaturën, mungesat dhe prap ndërtuan jetën e tyre pranë këtij deti. Janë peshkatarët që dalin në Adriatik para lindjes së diellit, ashtu si gjyshrit e tyre 100 vjet më parë. Janë gjyshet që bëjnë reçel dhe mishmash në shtator, pastaj u ruajnë nipërve për dimër. Janë bisedat më për balkone në darkë, era e detit që futet në për rrugica, dhe mëngjeset si ky, kur Adriatiku është i qetë, shetitorja është bosh, dhe qyteti zgjohet ngadalë. Sepse ndonjëherë, luksi më i madh në botë nuk është pasuria. Nëse ky udhëtim të ka pëlqyer, bëj 2 gjëra për mua. Së pari, abonohu te kanali im, sepse javën tjetër do të çoj në një vend tjetër në Durrës, që as 8 milion shqiptarët që jetojnë jashtë vendit nuk e dinë që ekziston. Së dyti, më shkruaj në komente, cilin qytet shqiptar do të doje që ta filmoja më pas? Faleminderit që udhëtove me mua sot. Mirupafshim nga Golemi dhe shihemi përsëri mëngjesin tjetër.